Mos më pi fare, akoma nuk kam fillu më pi, pa vazhdu akoma mirë. Atëherë, këtu e kam hapun edhe se nuk të lejnë as komente të rahat që vinë aty klientët, dojnë përgjigjet e veta në telefon, fillon ajo zhurma, por le të fillojmë. Në karrikën e sallonit tonë është ullur një vajzë që nuk del shpesh këtu në Hair Dreams, por është e stafit tonë. Ajo është një kaçorelse, një ngjyrë biondin dhe një sy kaltëroshe, s'di që të them. Nuk e di, a i gjeni, mund të na lini dhe komente, por ne nuk presim dot që ju të na lini komente dhe tuaja se kush është, ne do ta zbulojmë tani. Ajo është princesha jon Gioconda. Atëhere, e di si më ka thonë, më i mbretëresh më ka thonë, ngeli duke rregullu dunjon nuk rregullove gocën tate, apo jo? E vërtet. Çfarë do vendosësh ti? Më tregoj çik klientëve, më nuk ka po mendja klientëve, po mirë kam. Gocave. Tregoj pak çfarë do vendosësh ti sot. Duke qenë se unë flokët i kam natyrale dhe e kam shumë vështirë gjej llojin e flokës. Natyrale origjinë e flokut tim. Kështu që ju më keni zgjedhur punën me gjetur këto kaçorelat natyrale. Natyrale siç është edhe vetë goca natyrale, me flokë natyrale dhe gjithçka i ka. Dhe tani do t'i vendosim, t'ju tregojmë dhe juve se si ri në kokë. Dhe duke thënë që gjithë flokë kaçorela kaq të bukura që i ka, mu shpifër mu boni tu gjata, kupton, më blev kaçorela o s'ka. Atëherë, vajza, flokët janë X-Station dhe janë kaçorela të mre. Vajza, flokët janë kaçorela të derdhura. Si që shikohet, është kaçorel i derdhur dhe nuk është ai kaçoreli që vjen sust. Pra, është një kaçorel i derdhur. Ne do t'i vendosim tek flokët, tek koka e Giocondës pra, dhe ju do të shikoni që sa bukur rin këto kaçorela. Atëherë, ne vazhdojmë vendosjen dhe ju do të shikoni përfundimin në fund fare. Vazhdojmë princesh. Vendosim, ju na shihni. Hajde, let's go. Ju duam. Bye.